material apo një intervistë të jashtëzakonshme që ju ja keni bërë të madhit Kadir Roshi dhe ne e përvetësuam atë, duke ju pasur këtu ju si autor i saj, që ta shohim dhe ta ndajmë bashkë me publikun. Edhe ti na thuaj nëse kemi bërë mirë apo jo. Kemi bërë dy gjëra pa lehen tënde, po ti do jesh verdikti. Materiali Kadir Roshit e jashtëzakonshme, shihni pak. Miku im, kolegu im, bashkëpunëtori im, regjizori dhe kameramani i njohur Bojar Kokonozi, po insiston që të them diçka nga jeta ime, si kam filluar jetën si aktor. Dua të them që e kam filluar jetën në art krejt rastësisht. Në kushte jashtëzakonisht të vështira, të një varfërie të skajshme, kur i them, por me një vullnet të jashtëzakonshëm dhe me durim paq të jashtëzakonshëm, me këmëngulje të pakrahasueshme. E kam filluar me 4 klasë shkollë fillore jetën time, si artist. Hyra në shkollën dramatike në fillim në vitin 1925. Ishim 35 kandidatë. Të 34 fituan, unë nuk fitova. Më thanë që jeri pa talentuar. Me këmbullje, me durim prej gomari, kur i thonë fjallis. Me vullnet të jashtëzakonshëm. Me përkraje, me dashamirësi nga kolegët e mi, nga shokët e mi, të pavdekshëm, të paharuar kur. Erdha deri këtu ku jam sot. E në kërës. Më sotuaj tani që nuk ti nxorëm që emocionit. Është drejtë e juaj, unë nuk kam dorë në këtë gjë. Megjithatë, është vërtet. Çfarë personazhi Kadir Rosh? Është një kohë jashtëzakonshme që kam kaluar me Kadirin në realizimin e një albumi fabulesk të Ferit Lamajt. Rreth një vjet kemi bërë takime, jemi ulur, kemi pirë kafe, ndonjë gotraki etj. Bashkë me Feritin dhe së fundmi u bindë. Por u bindë me një kusht që unë tha, Bojar duhet të realizoj jashtë këtë, në natyrë. Dhe duhet të bëjt tek miqtë e mi të vyë, tek peshkatarët të, në Divjak. Ngela pak se normal të bësh monologje në një teren të zhurmshëm, nuk është e kollajshme. Me gjitha të unë desha me dë e mos të realizoj këtë gjë. Dhe i them, okej, atje të dhe bëjmë. Kemi vajtur në ditë shumë vështira ku në lush një vriteshin. Në thetetën. Në thetetën? Po. Dhe s'po ju them një ngjarje që ne kemi parë aty se s'dua aty në të. Pozitive. Shkojmë në Divjak, vendosemi aty dhe me një grup miqtë mi, xhirimi shumë profesionist dhe realizuam brenda 8 ditëve këtë gjë. Por momentin e parë, mbas ditë po rrinim diku, vendosëm tek kampi punëtorëve e shkretuar, ajo po gjetëm sa na dikush na strehoj aty dhe mbas ditë dolnim aty në balkon, po pinim nga një kafe, edhe po shikonte diellin që perëndonte Kadriu. Rri dhe më thotë mua, more Bujar, thotë, ti më ke sjell mua për këto perëndime të bukura, më thotë. Apo çfarë, thotë, si do të ashtu? Unë ngela sepse ishte ai shkaku që unë shkova atje. Diskutoj. Në një moment kam patur atë perë një asistent djalë shumë i mirë. Ai e pa që unë u trondita. Ndënja pak dhe më erdhi dhe i them, po, i them. Pra të djedin kam ardhur dhe kam ardhur të sfidoj me ty. Më falë, se kështu i kishtë i bërë, se këthejsa të njerë. Unë kam patur një shoqëri tjerë zakonshme me të. E kam dhe e pash vërsimet. Edhe kështu që bëm atë dhe
Në momentin që unë mbarova montajin, një natë në orat 8, i them Edmazi, drejtori për gjithë, i them do të shikojmë pak materialin, po shkoj të marrë edhe kadrion. Qova një shofer televizionin të morja, erdhëm, ullëm, fikëm dritat. Ta ta. Dhe aju ullë kratim. Filoj është një gjë, një buqet e këndshme, falni jashtë modestis, me pejsaje, me çdo gjë, me...